Përveç shumë reagimeve për shkarkimin e kryetarës së KQZ-s, ka edhe të tjera për emërimin nga presidentja të Pasardhësit të Valdetit Dakës në kryet të KQZ-s që është gjyqtari Kreshnik Radoniçi. Zona Vula nga shëqëria civile ka deklaruar se Milorad Zajic i akuzuar për krime lufte është liruar me 8 mars 2019 nga këtë akuza për vej për penale i cili po gjykohej për ekzekutimin e mbi, mbi 4 familjeve në pej si dhe krimet në fshatin dush të klinës. Si që ka thëna jo, këtë kriminel e ka falur gjyqtari Kreshnik Radonici.